Argjipej i mirëditës, Don Gjergjmeta, ka reaguar lidhur me vrasjen e 17 vjeçares Griselda Gjinkolaj me origjinë nga Mirdita. Don Gjergjmeta ka dhënë një mesazh për mediat për të treguar më të kujdesshëm në lidhje me informacionet që jepen. Kur gënjehet apo sajohet për një klik më shumë. Pse? Tragjedia e vajzës së vrarë mbrëm na ka prekur të gjithëve vetëm 17 vjeç dhe me shumë dëshirë për të jetuar si të gjithë bashkëponshatarët e saj, informacioni është i drejtë, por mos ia vdisni nënën se e ka gjallë. E as te atin, mos e bëni me faj duke gënjur se është larguar. Ja një familje normale e Shqipëris dhe mjërdi të sonë që janë larguar nga kurbeneshi për një jetë më të mirë në Tiran, ashtu si mira familje që shohin të ardhën e tyra aty. Iliri dhe drita janë për indërit e vajzës e vrarë dhe janë bashkë verifikoni për para se të shkruani të dashur gazetar. Mos vrisni dy herë, respektoni familjen dhe dhimbjen e tyre. Mos u sheni tha shethemi në kureshtarve e pëshorë vetëm për pak klikime duke thënë gjëra të pa vërteta të të argjipeshvi. Adolo Shentja dje pas plumbave që mori kur ishte në një makin me 23 vjeqarin e rion Benga.